dikush bën edhe krime dhe për prindrit që përqafojnë, ne themi burrnesh për nënën, babajn e mbajti me dinjitet, asnjëherë nuk diskutohet a do pranoj apo s'do pranoj, sepse është normale. Se madje këtu e nisëm bisedën, thash po si mundet një prind të shkojnë në mendje mos pranoj. Në fakt nuk janë prindit që i shkojnë në mendje mos pranojnë, por është një mentalitet i tërë i ngritur, një presion i madh i shoqërisë e cila do të na formoj ose deformoj sipas disa formateve, sipas meje, të cilat i ka latu frika për me qenë vetvetja në një shoqëri. Dhe shoqëria jonë ka nevojë për zëra unik. Në mënyrë që t'i lejojmë njerëz. I believe that these unique voices are needed so that the people are allowed. Orientimet seksuale, zgjedhjet, problematikave personale i takojnë vetëm fëmis, i takojnë vetëm individit dhe mua më shkon deri në habi reagimi kur shikoj komente jo negative, po agresive kundrejt njerëzve që janë unik dhe kanë pranu unicitetin e tyre. Diku, nuk dua ta zgjas shumë se edhe është mëngjes. Kam biseduar shpesh edhe me të rinj, student. Kam qenë e sigurt që janë ndryshe nga ne. Ndryshe në sensin e më mundit hapur se brezi ynë, ne kemi kalu tjetër histori, kemi qenë më të dhunuar, shpirtërisht, mendërisht, me shumë dalesa. Dhe kuptova që është kaq i fortë presioni, ose e marrin për të mirë qenë atë që thot një fjali diku në media, se fillojnë bëjnë humorin banal, dikush ta po përdor shprehjen o zysh na lere hat me këta të smurët. E më është dasht të them që po, ky është një mision, thjesht për të shkundur pak e për me i thënë njerëzve, edhe të rinjve, që nuk e asnjë të drejtë me gjyku dikë për mënyrën se si jeton dhe për atë që të dëgjojmë nga prindrit, për ashtu si i ka bërë Zoti. Po i referohem një lexime, një shprehje të një prindri. Me pak fjalë, kur sulmojmë një individ për atë që është, kemi sulmuar një shoqëri të tërë. Kjo është ajo që më ka dhimbë dhe do jem gjithmonë aq sa është e mundur, nëse kontributi im vlen. Kem një zë për me u përpjek me hap diçka, një mendje ndryshe, një debat ndryshe, dhe jam e nderuar, sa herë më ftoni për me dhënë kontributin tim modest. Kështu që faleminderit ju bashkë. Faleminderit shumë, ke qenë gjithmonë kranesh, jo vetëm kranesh, por krah çdo grupi që diskriminohet apo që është në nevojë. Dhe unë personalisht jam vërtet i lumtur që je gjithmonë duke qenë dhe artiste dhe zëri i artistit ndonjëherë përshohet më mirë për publikun apo për gjithë shoqërinë në tërësi. Së bashku kemi bërë një video shumë të bukur me një mesazh shumë të fortë për drejtat e njerëzit, të cilën dua ta shfaqim tani dhe pastaj mund ta komentojmë së bashku. Secili prej nesh në një moment të caktuar është ndjeri diskriminuar. Arsyet mund të kenë qenë nga më të rëndomtat e deri tek më të rëndat. Të gjithë e përjetojmë diskriminimin dhe nuk ka shumë rëndësi arsyeja, por ajo çka le pas. Thyrje vetbesimit, zhgënjim. Themi se jetojmë siç duam, por a mundemi vërtet të jetojmë kështu? Dikush gëzon një arritje në shkollë, por diskriminohet nga shoqëria për bindjet e saj fetare.
Dikush kërkon të trajtohet i barabartë dhe të respektohen ndjenjat, pa që nevoja për paragjykime, ofendime apo dhunime. Dikush tjetër kërkon të drejtën minimale të aksesit, por gjen shkallë të cilat nuk i ngjit dot. Dikush i veçantë, me shumicës, gjykohet dhe trajtohet, ndryshe në vend që të jesh i barabartë mes të barabartëve. Dikush kërkon të ketë ardhura të sigurta në fund të muajit, por diskriminohet prej etnisë apo ngjyrës të lëkurës. A duhet vazhdojmë me këtë listë të shëmtuar? Përse nuk provojmë t'i lejojmë njëri tjetrit të njëjtat të drejta që kërkojmë për veten tonë? Diskriminimi i çfarëdo lloji nuk duhet të ekzistojë në shoqërinë tonë. Dhe hapi i parë fillon nga unë. Fillon nga ti. Fillon nga të gjithë ne. Po, Ema. Unë nuk kam koment, nuk e kam prit që kjo video do kishte efekt, se në përgjithësi shet tjetër gjë, ose e merr vëmendjen e njeriu krejtësisht tjetër gjë të kësaj shoqërisë tonë, po më ka ardhur shumë mirë And I felt good. I felt good with the feedback that I personally received. So I felt good. So because of the reactions that this video message had with people, young people of different people, because, you know, people that were reacting to that were different categories. And probably this is a good starting point. So this is a good starting point to be able to speak and to share the message. Because it would be good just to make use of the same ways that I used to manipulate the human minds for media coverage, media popularity, where they become, I mean, the messages become very, very famous and very strong. And I think that we have to find the strength in order for us to talk to the people with the same means, namely with the social networks, with the media at large. And why not? Let's seek to have the support of every stakeholder, every important actor in this society, because, you know, the feedback is very important for me. That's true, because we have had very good feedback, and because of the fact that we had a multitude of groups that are discriminated against. So those groups that are mostly discriminated against, it was not only ourselves as being isolated. I mean, we felt happy to see the feedback of the people and the success, if I can say so, of the video itself. So it has really had a very good outreach. So the video has been realized in cooperation with the Council of Europe, and I wish to invite Eva, and I wish to thank her for the ongoing support. Janë fikse. Good morning, everyone. Good morning once again. I apologize for the mess, but it seems like it was due to the emotions that grew on me after watching the video. However, I have to say that the video itself is a total success now. This is a video that has been produced about 9 months ago, or at least we started the work 9 months ago. We were under the total conditions of the pandemics. It was a rainy day, but then at the end of the day cleared out, so the rain went away, and it was a very, very nice experience. I have watched the video several times, and I'm really touched by it anytime that I watch it.
And I believe that we will keep being touched today because we will hear many stories today. I believe that those stories are going to touch the hearts and spirits of each and everyone that will be part of this meeting, because those are both beautiful feelings, but difficult feelings as well. And I was touched at the very beginning that Emma was saying that parents that accept their children, and that's a very difficult sentence to be understood. However, I believe that these types of events are amongst the most beautiful ones in the work that we do. I represent the Council of Europe, so we work on a project that is called the Promotion of Diversity and Equality in Albania. Although in this project we try to do as much as we can, and oftentimes, I mean, there is a lot of work that goes unseen. However, there is a range of stakeholders that give their contributions after the skin, and I'm talking not only about the work and the dedication of each and every one of us, but I have to say that the best work, in my opinion, is that organized in cooperation with the NGOs, with the organizations that are mostly affected by the people that are discriminated against, because at the end of the day, they are the ones that know what they need, what needs to be done. And any time that they come and knock at our door, we're happy to see them, because we understand that they add an added value to the work that we do. It's a special pleasure as well to see the Ombudsman here, the Commissioner Against Discrimination. I see so many people. And I don't want to take too much of your time, because the nicest part comes after I close my speech. Thank you so much for that, Eva. I'm confident that we'll produce many more videos with even better messages. Without further ado, I wish to introduce someone that I got to know in Malta, that is Margarita Lima de Faria, that is the director of the European Parents Group in Europe. In 2017, when it was established, my mother got this invitation. Unfortunately, my mother is not here because she was feeling sick today, but nonetheless, I will read a part of her story. When she received the invitation to become part of the group, because the idea was for the group to be established, a parents group to be established, like the invitation was sent to her in the email, and she said, well, I'll go. And I said, okay, we will go, because my mom doesn't speak English. And when I went there, I said, oh my God, what did I do to myself? Because I could not interpret for her to understand, because I was just touched by the stories of other peers. And I said that I'm never going to join these types of activities, because emotionally they were really very daunting on me. And listening to the parents and how they tell their stories, what they've gone through, I mean, that's a hell of an emotion. It was there that I got to know many parents from all over Europe. And I'm really very happy to see this group being grown in continuum. And without further ado, I wish to give the floor to Margarita. I want to give her the floor to make this presentation about the group and the history that she has to share with us. Margarita, the floor is all yours. Yeah, thank you very much. As you said, I'm here representing ENP, European Network of Parents of LGBTI+ persons, as president of the ENP board. Rjetin e grupit të prindërve për komunitetin LGBTI. Dhe më duhet të them që është një moment shumë i rëndësishëm për neve. Dua që të falenderoj ftesën që kemi marrë në mënyrë që të mund të marrim pjesë në këtë aktivitet, në veçanti zotin Kodra, dhe dua të falenderojmë gjithashtu edhe Këshillin e Evropës që bëri të mundur këtë aktivitet duke na ofruar përkthimin, por gjithashtu edhe shpërndarjen e librit thuaja në të gjithë Evropën. Libri në vetvete përfshin 3 shtyllat kryesore të ENP-s: fuqizimin e prindërve për të ndarë eksperiencat e tyre, dhe inkurajimin e fëmijëve të tyre për të shprehur për identitetin e tyre. Një tjetër shtyllë shumë e rëndësishme e ENP-s është komuniteti i profesionistëve. Ndërkohë, ne mendojmë që ne
do të mund të flasim si zë i vetëm në çdo vend, por gjithashtu edhe në platformat politike europiane. Më duhet të them që libri në vetvete ka qenë një sukses i padiskutueshëm. Së pari është sukses i numrit të prindërve të cilët kanë ardhur nga pjesë të ndryshme të Evropës, ndërkohë janë libra të cilët libri është hartuar në Itali, ndërkohë që shpërndarja e tij është bërë në më tepër se sa 20 vende të ndryshme. Libri është shpërndar për organizatat e prindërve dhe gjithsesi domethënë është libër i cili është shpërndar në Spanjë, në Irlandë, në Rusi dhe kemi pasur gjithmonë domethënë një presion shumë të madh edhe për sa i takon takimet me prindërve në Rusi dhe kemi ndjekur me rëndësi, kemi ndjekur me vëmendje të madhe zhvillimet dhe mënyrën se si ky libër është shpërndar në një vend me kaq shumë vështirësi siç është Rusia. Libri në vetvete është prezantuar në shumë raste, siç thash domethënë si në vendin tim ashtu edhe në vende të tjera. Prindrit nuk mund të flasin, nuk mund të presen sepse fëmijët tanë po rriten sot, jo nesër. Domethënë janë prindër të cilët kanë ankth dhe ankthi i prindërve është ankthi i fëmijëve. Kështu që duhet që të dëgjojmë prindrit, duhet që të ndryshojmë ritmin dhe ne kemi në plan që të fillojmë me një tjetër projekt që titulli i cilit besojmë që do të jetë Le të ndryshojmë ritmin dhe besoj që rreth këtij projekti do të dëgjojmë shumë së shpejti. Faleminderit që më dhanë fjalën. Faleminderit shumë Margarita. Është kënaqësi për mua që të shoh që je e pranishme këtu me të gjithë ne. Dhe tani do kaloj në shqip. Ndoshta do të ishte më mirë që të fillojmë të jemi pak më konkret, ose më saktë të shfletojmë sa për të ngjallë kuriozitetin, jo për me lexuar një libër se është i bukur fiction, por për të taku në disa realitete as pak të lehta dhe të thjeshta për prindër. Unë kur e lexova librin, kam menduar gjithmonë që në këto vende tona është shumë e vështirë, Ballkan, është shumë agresiv kundër zgjedhjeve personale, por pastaj vura re që nuk jemi vetëm i vend ku prindrit vendosen në pozita jo natyrale në raport me fëmijët e tyre, me çfarë është që ka ndërtuar Zoti fëmijët e tyre, vazhdoj të referohem një prindi. Dhe po ju ndajmë disa pjesë nga realitetit, nga çfarë kanë kaluar situations, and these, I mean, the pain is the same not only here but also elsewhere in the world. So I believe that it would be good for us to share some stories and to see on how the parents have faced their reality. And let us start with Arber's reality, or Arber's mother's reality, because he started to tell us that he's going to share a part of his history. And so I think that he has the courage to read it now. Yes, I do, but I was happy that my mom had the courage to share her experience as well. In 2012, there was this meeting. So there was the first regional conference that was organized in Albania, and I'm going to share some pictures with you later on today. From the stories we're going to share together with Emma today, we've taken excerpts of the stories, and you already have the book, and you can read it for yourself as well. But there are some fragments of my mom's story, and they go like this. I'm happy to have had the opportunity of knowing my son. I'm proud for what my son does. Arber and many other boys and girls have had nothing that they have to feel ashamed of. They have no bad characteristics. They are our children. They are those persons that we've brought in this life, and that God or something else has decided to be different from us because they love in their own way. And I can tell you today that if I had more information, or if I had accepted what I knew a little bit earlier, my son would have not suffered as much as he did. But that was meant to be. I had to know my son through pain.
But what is most important is that everything went well. As a matter of fact, I don't know what piece of advice to share with the other parents, but it would be good for them to care about their children, to care about the silence of their children. Don't prejudice them, don't stand from prejudice, but be careful because they want to speak with their silence in every moment. What destroys our society is not being homosexual or having a different sexual orientation, but prejudice by the friends and by the society at large. The freedom to live sexual orientation allows them to grow up and be successful in other walks of life. I don't know how happy a mother can be if she finds out that her child is homosexual. But what I know is that oftentimes the parents are adversary to their children. But I'm confident of one thing, that in essence, somebody that is different, they would wish not to be in that position, but where this is where they are. And I believe that it's very good for them to speak without necessarily making God part of these realities. Well, we've got a couple of parents, 2, 3 parents, who will honor historitë të cilat janë të përfshira në libër, po ne kemi kënaqësinë edhe nderin të dëgjojmë nga vetë prindrit rrëfimet e tyre. Ne do ta fillojmë me cilën? Do ta fillojmë me Luizën, me Luiza Greç nga Malta. Hi. Hi. Good to see you. I'm so happy that you are doing this webinar and meeting. So I had written a story in this book, and it's called Did You Ever? So I'm going to read part of it, and I hope that it helps. Did you ever feel lost and insecure, not knowing where you are going or what you are doing? Did you ever feel confused and anxious, trusting no one, afraid to speak because you will be judged? Did you ever feel as if your heart was being broken into 1,000 million pieces that could never be put together again, sobbing and yearning to scream because of the untold pain you are going through? Did you ever feel alone, not knowing who to turn to? Did you ever need to speak out, but the words stuck solidly in your throat? I have. Did you ever find yourself in a reality that was worse than your greatest nightmare, and yet knowing that this reality is here to stay and you can do nothing to change it? Did you ever find that there is no way that you can travel the road of this reality alone, and then found solace in someone? Did you ever find out that you were thrust into a battle that will never end, a battle with yourself and a battle against the world that is so full of prejudice and intolerance, a world whose actions and words are cruel and hurtful, a world that finds it extremely difficult to accept diversity? I have. When I learned that my son was gay, all these feelings came to haunt me and taunt me. Would I ever stop loving him? Never. Yet, having experienced the harshness of the world, I feared for his safety, for his life. I was afraid that others would make his life a living hell. I knew that he was being teased and bullied during his school years,
and that in spite of all the legislation that had since been passed, people were still biased. The rampant belief is that being gay is a choice. When will it ever stop? So yes, I had these feelings. It has been a long journey. I was long suspicious about my son being gay, but I did not want to accept it, hoping against hope that I was wrong in my assumptions, believing or wishing that things will turn out differently. Never getting the experience of a coming out with my son, but rather having to ask him point blank quite a few years down the line, whether he would kindly let me know if he was gay. And the answer, quite nonchalantly, I thought you knew. Could I ever stop loving the son of mine? Not in a million years, not ever. A kind and caring soul, sometimes infuriating, but always loving. A man of many talents, a man of sound values. Thank you. Very soon. Thank you very much. Hapa. Gjithmonë e më tepër kur I dëgjoj këto, edhe pasi I lexova, vërtetoj atë që tronditje që kam pas në fillim, se si mundet një prind të vihet përpara kësaj pozite, edhe të duhet ta ridëshmoj dashurinë për fëmin e vet, sepse shoqëria e vën në një pozicion të tillë. Kemi një tjetër prind që vjen nga Portugalia, në sensin është në Portugali, Maria Augusta Santos. Nëse është. Nuk është në kontakt? Nuk është online? Atëherë, Mr. Johnny Ireland? Është? Atëherë lidhemi me një. Mr. Johnny is here. Hi. Hi. Thank you very much for being here today. It's a great privilege to be here, and greetings from County Roscommon in Ireland. And I am delighted to be present and really, really delighted to see the book being translated into the other European languages. And Margarita and your group, congratulations on that. And I just am so pleased because the group that we have, we are there to help one another as parents. And when we met initially as parents to help one another, we sensed there must be others who maybe would have a forum to speak, a forum to express their concerns, and a forum to be able to gain assistance in grappling with an issue that we were not prepared for. And the introductory piece in the book, I think, really sums it up. There is an axiom that says, whatever we dream alone remains a dream, but what we dream with others can become a reality. So like the stone in the pond, the parents of LGBT, like the stone in the pond, I think we are sending a ripple out, a ripple of awareness, a ripple of support, and I think more importantly, that we are sending a ripple of support to countries, unfortunately, where the systems there, from the top down, are not as accepting, have not got the support structures
in place, and there is a lot of token gestures towards accepting diversity. But in many countries, to be different is to be treated differently. And I think we most certainly would not like our sons and daughters who have come out to be LGBT to be treated differently. And Louisa, I was really moved by your piece when I read it previously. And you have presented a feeling that I think all presenters in this particular publication have felt. And there is wonderful honesty in what you have presented. And I thank you for that. And briefly, I would just like to say that we formed as a group of 4 parents, almost accidentally, reaching out, searching for something, for a support. And we found one another. We found one another. And I suppose we then decided we are also going to be there for others. So we formed a small group, and in the English language, you have an acronym TLC, Tender, Loving, Care. So that's what we decided to call our group. But significance of it was in the Gaelic language. TLC also means in Gaelic, Tishmahori le Chéile, parents together. So TLC can mean parents together, and it also means, as you know, tender, loving care. So they aligned nicely. And if any of you are most welcome on our Facebook page that we have. And if you just put in search TLC Roscommon, and you will find our Facebook support page. And we have a support phone line that parents can ring in. We also have a face-to-face meeting, extremely confidential, a support space. Obviously, during COVID, that was not possible. But 2 of our members were so progressive and so intent on their campaign that they formulated, it was not possible for us to all come together with COVID, but 2 individuals, Helen and Teresa, formulated with financial support from Roscommon Leadership, a state agency, to set up our own website. So we now have our website that parents and young or middle-aged or older people who are coming out can go to seek direction and to seek advice. So that's a background to where we started from as a small group of anxious parents, but who now are striving to make that journey easier for other parents and indeed for their children. And it's my pleasure to read a small extract from my story about my wonderful Barry, my young man, who came out to us at about 17 years of age. And I am delighted to say that I had the wonderful pleasure of meeting Barry's wonderful present partner, who ironically was born in Albania. So it is a small world, and he moved to Italy when he was 4 years of age. So it was my and my wife's wonderful pleasure and the joy we got in meeting Barry happy with his mate. So that was great joy in that. And the last thing I'll say, I have seen the greatest love. I have seen the greatest compassion. I have seen the greatest gifts in the gay fraternity that I have met through Barry. And I just wish I had many of the gifts that they have.
And there's an old Irish phrase, and it says in Gaelic, An te a chrúin a hísh, is jacka a shnív in a ngad. In other words, an old tree that has bent with age and the wind. It is difficult to straighten it. In other words, as we get older, we have a mindset. I had a mindset, but I had to try and straighten the tree and change my mindset. I'm glad I did. It's hard to change old mindsets. How did I actually react to my son telling my wife and me that he was gay? It's probably more honest to relate my reaction to a previous indicator that my young man may be gay. A year or two previously, he had inadvertently left open a link on a gay site on our PC. And I remember a distinct anxiety attack on that occasion. And that's being honest. My young man was always part of the male macho world of sport, hurling, soccer, Gaelic football, which I had encouraged and participated in myself. He had a great circle of sporting friends growing up and was always the center of their social gatherings. Why this anxiety attack? Was it that I would find it difficult for myself to be the father of a gay son? After all, my own circle of friends was all sporting, straight, and maybe not so liberal in their outlook. Was I fearful of how society would treat my son? Would he be safe? Then, of course, there was always the possibility that I was misreading the situation. Many young men look up gay sites on occasions. I think I was clinging on to the hope that my son was not gay. I had always presented myself as liberal-minded and would always advocate for the marginalized, involving myself in various active projects to highlight the plight of travelers, third world assistance programs, and even led a student revolt in my teenage years, the Rebel Johnny. And in a discussion with some friends, male friends years ago, the question arose, would you feel comfortable in a gay bar? Of course, I was to the fore stating, and why should that be a problem? All is well when you fight the battle for others. It's easier. It's comfortable. It feels good. But can you really empathize? How strong and committed are you really when the circumstances arrive at your own door? The confirmation was well organized. My son and his older brother, who already had a girlfriend, were all home for the weekend. The usual humor and banter had prevailed, and in hindsight, I did notice certain giddiness in my older son. I think he was enjoying the excitement of it all. My gay son chose his moment and said, Mum and Dad, I've something to tell you. I'm gay. I'll always be thankful for the initial response. It was physical and tearful. We all just hugged and cried a verse. My wife and I thanked him for telling us, told him we loved him, and hoped he would be happy
që shpreson që ai do të jetë i lumtur dhe i sigurt. E pashti me shoqen në sy dhe nuk kisha parë. I sense she knew in her heart for some time, and the confirmation was a relief. Women and mothers have greater gifts. And it continues, but I leave it at that to allow other people read their pieces. And I am really delighted. I congratulate all involved and say hello to Albania. And it's wonderful that you have a translation now, and to Margarita and to the European Parents Network. You are a wonderful group, and thank you for the opportunity. All for you, Arber. Thank you very much, Omi. Okay, you're welcome. Të kthej pak në gjuhën tonë, por përpiqem të lexoj ndonjë pasazh nga çfarë është përkthyer nga libri. Translated in the book. Well, it seems like all the mund të zgjidhja dhe sa ishte e vështirë dhe të zgjidhja pasazhin. Duhet të njohim Pepe Puri nga Spanja, disa pasazhe do t'i lexoj. Duhet të njohim fëmijët homoseksual, t'i dëgjojmë dhe t'i duam njësoj si duam dhe fëmijët e tjerë. Ajo që më ka bërë sërish përshtypje është që fëmijët në fillim ja kanë treguar mamës, e pastaj babit. Do thuash mbas është normale. Mbase. Duhet të reflektojmë edhe për këtë. Bashkëshortja më tha se djali kishte treguar se ishte homoseksual dhe se ajo i kishte thënë se e donte njësoj si më parë, duke qenë se ai ishte një lloj si çdo motor apo vëlla tjetër, dhe ata të gjithë ishin fëmijët e saj. Bashkëshortja më tha gjithashtu se djali do të ma thoshte këtë gjë mua kur të vinte koha. Ditët kalonin, por i mbir nuk po më thoshte asgjë në lidhje me këtë. E kuptova që ishte i shqetësuar dhe i trishtuar, ndoshta nga që nuk po gjente dot momentin e përshtatshëm të ma tregonte, kështu që thash me vete, kjo situatë s'mund të vazhdoj kështu, sepse ai po kalon kohë të vështirë, kështu që shkova në dhomë, në atë kohë djali jetonte me ne dhe i thash, mami më tha që je homoseksual dhe unë mendoj krejt si ajo. Kjo nuk e ndryshon dashurinë, afeksionin dhe ndjenjat tona për ty. Ne të duam njësoj si motra dhe vëllezërit e tu, e dim se nuk e ke vendosur ti vetë që të bëhesh homoseksual, por se Zoti të ka krijuar kështu, dhe kjo gjë nuk mund të ndryshoj, sepse është diçka që ti e ke në gen. I mbir më pa në sy me mirënjohje dhe më tha, faleminderit babi, dhe u përqafuan. Unë mendoj se ne jemi një familje shumë e lumtur dhe i trajtojmë të 3 fëmijët tanë njësoj, pavarësisht orientimit të tyre seksual. E do të vazhdonte më pas, i mbir, thotë Ema, i mbir është njeri i Zotit, si që jemi të gjithë ne. Ai nuk është i smur. Orientimin seksual ja ka dhënë Zoti, dhe Zoti na ka dhënë këtë dhuratë të mrekullueshme kur na lindi. E vetmja frikë që kam është që një pjesë e kishës, një pjesë e shoqërisë dhe disa persona mund t'i bëjnë keq për shkak të orientimit seksual. Jo, po ndaj këtë. O Zotë, si do të jetoj fëmia im në këtë shoqëri jo tolerante? Kjo është një histori nga Vajda, një nën nga Lituania. Fëmia im është i mrekullueshëm, është fantastik, intelektual i zgjuar. Unë jam jashtëzakonisht krenare për të. Ne jemi shumë të lidhur bashkë. Para disa vitesh mësova se është homoseksual. Nuk është se nuk e prisja, e kisha patur ndjesinë se ai ishte gay, teksa e shija që rritej, zhvillohej e bëhej më i pjekur. Përjetova shokun më të madh kur mendova, o Zot, si do të jetoj fëmia im në këtë shoqëri jo tolerante? Mund ta godasin, ta rrahin, ta ofendojnë, ose ta vrasin. Isha lexuar në media se gjëra të tilla ndodhin. Isha shumë e friksuar për sigurinë e Timbiri. Një tjetër val frike më pushtoi kur mendova se çfarë do të mendonin miqt dhe kolegët e mi më të afërt kur të mësonin këtë. E di se nuk duhet me rakosen për opinionin e të tjerëve,
por nuk mund të hiqja dot këtë ndjesi nga mendje. Jetoja bashkë me të. Shumë njerëz nuk e dinë dhe unë nuk ua kam thënë. Ua them vetëm atyre që besoj. Tregimi vazhdon, po do shkëpus edhe një pjesë tjetër kur thot të rinjt nga rrethi i idealit nuk u surprizuan, ata punojnë dhe krijojnë së bashku. Por pjesa më e madhe e brezit vjetër ka mendsinë e Bashkimit Sovjetik. Ata edukoheshin për standarde dhe askush nuk i shihte njerëzit si individ. Nëse nuk ishe standard, mund të Lived with the former Soviet Union mind. Bonin tërësisht nga shoqëria. Ndava këtë pikërisht se ngjan shumë me vështirësitë që jetojnë prindrit tanë, prindrit e brezit tonë. Nënave të tjera dua të them, lexoni, mësoni dhe mendoni. Frika vjen nga mosdia. Nuk është se keni dështuar. Fëmia juaj është i mrekullueshëm. Dhe duke marrë pjesë në këtë grup, se rrëfimi vazhdon me pjesëmarrjen e kësaj nëne në një grup për të mbështetur dhe për të ndjerë më e sigurt, e mbyll tregimin duke thënë, duke marrë pjesë në këtë grup, unë po rritem edhe vetë. Të flasësh me prindër të tjerë si unë, më forcon dhe më mbështet. Shpresoj ta bëjnë dhe të tjerët. Së bashku mund të rritemi më shumë. A doni të bëjmë një pauzë apo të vazhdoj? Se kishim një dëshirë shumë të madhe të flisnim me ty, Delin e dashur. Se unë e kam djerë shumë pak, po në njerë do të kalosh ca gjëra në lëkurë që ti kuptosh të tjerët, edhe e jam e sigur se sa shumë ti ke nisur herët në mbrojtjen e drejtave të njerëzit, gruas edhe të komunitetit LGBT që nuk e dia ekzistonte që në 2012. Ka ekzistuar. Po Delina ka qenë pjesë ndërprerëse konferencës së parë me prindër. Që jam e sigurt që ka marrë kështu komente urrejtje negative, agresive, të cilat I ka përballuar si din vetë ajo. Ta ftojmë Delinën dhe vazhdojmë tregimet apo unë të vazhdoj? Se me që është mëngjes ti jemi pa. Delin do na I thuat apo t'ja çojmë? Okej, ja. Ta dëgjojmë dhe të marrim 2 fjalë nga Delina, jo, 2 me mikë. Pa. Jo, nuk kam në gjë për të ankuar, po ajo që dua të them është që ka qenë vërtet kënaqësi. Mamaja e Arbrit ka qenë ndoshta e pari prind që në Shqipëri haptas në një konferencë ka folur për përvojën e saj edhe ka qenë patjetër një moment revolucionar në Shqipëri. Edhe unë kam qenë bile moderatorja e atij paneli kur ka folur mami Arbrit edhe e vetmja gjë që mund të them është që është vërtet kam respektin më të madh për të gjithë ata prindër të komunitetit LGBT në Shqipëri, të cilët I përkrajnë fëmijët e tyre dhe I përkrajnë haptas, sepse në këtë mënyrë motivojnë edhe prindit e tjerë, sepse siç e dim, shumë shpesh njerëzit nuk ndërmarrin aksione të caktuara për shkak të because as you know, many people do not take action due to the pressure, and the more parents we have, parents of the LGBTI community, be active, the better will be, because that will lead to a growing support of the society for these people. As you said, Emma, the biggest drama is not the pressure by the society. The biggest drama is the family pressure, and we do have significant issues in Albania. We have families where if the child comes out as LGBTI, they throw them out in the street. So we have a long road to go. Once again, I am deeply respectful of the Albanian parents and the parents who are part of this webinar today for their contribution to educate other parents and the society in general. Thank you. Maria Augusta Santos.
It seems like Maria is not online. So until we have Maria with us, we can actually watch the video made by the ENP. ENP, European Network of Parents of LGBTI+ persons, was launched in 2017. It is aimed at being a platform where parents, organizations share their challenges as well as their joys and good practices. It is a ground for learning together and growing together. It is a collective voice against LGBTI+ discrimination from the parents' perspective. It is a voice that can have a very important political impact in times when we are witnessing the rise of anti-human rights forces. Today, I'm going to present the book Tell It Out. It is a book made by parents for parents. It is a book about parents' experience of their children coming out, but more than that, it is a book about parents hearing out what their children have to say. In this book, there are many stories from all over Europe that show how love can defeat fear and be a driver for change. The book was designed by the Italian organization Tenda di Jonata. The English version was sponsored by the Council of Europe SOGI unit. There is also an English version printed in Ireland with the support of the Irish Children and Young People Services Committee of Roscommon County. A version in Albanese was launched in June, and now there is being printed a version in Russian. So here is the book Tell It Out. I hope it will travel around Europe, and now I will pass it, and I hope it will go hand to hand. Finalmente chegou o livro que vai ajudar muitas mães e muitos pais a sair do seu armário. Ce livre, Tell It Out, m'a permis de un peu plus pouvoir me mettre à la place de parents LGBTI, puisque donc on a plein de témoignages différents de différents pays, d'horizons complètement différents, mais la thématique principale, pour moi, c'est cette vision d'être à l'intérieur d'une famille, à l'intérieur de ce moment très particulier qu'est le coming out, et du coup, avec ces différentes vignettes, une impression de qu'est-ce que ça peut être, on peut se mettre bien à la place de ses parents. Moi, j'ai senti de l'empathie, j'ai senti vraiment à quoi ça pouvait ressembler, et du coup, je trouve que c'est un instrument très important et touchant. Pour moi, donc, ça m'a vraiment apporté quelque chose, et je crois que le message aussi important du livre, c'est l'importance de ces associations de parents LGBT pour que la parole puisse s'ouvrir. Dünyanın birçok ülkesinden LGBT artı ailelerinin hikayelerinin bulunduğu bu kitapta Listak ailelerinin de hikayeleri var. Bir hikaye bir insanı, bir insan tüm dünyayı değiştirir. Öyleyse var mısınız dünyayı değiştirmeye? Çocuklarımızın cinsel kimliğini ve cinsel yönelimini özgürce yaşayacağı bir gelecek inşa etmeye, sevgiyle ve dayanışmayla. Hi, my name is Caroline. I coordinate Roscommon Children and Young People Services Committee in Ireland. The committee were delighted to support the printing of the Tell It Out booklet, which is a great support and source of information for parents of LGBTI+ young people across Europe. Para todos vosotros, con mucho amor, de los padres de la ANP. Wij zijn de trotse ouders van een homo- en heterozoon. Voor ons als ouders is er geen verschil. Daarom noemen we ze altijd alle twee. Twee prachtmensen. In onze handen hebben wij het boekje getiteld Tell It Out, waarin ouders uit 26 landen vertellen over de coming out van hun kinderen. Kinderen die ze nog het geluk van de wereld gunnen. Maar het geluk wordt niet altijd aan hen gegund. En dan moeten ze leven, opgroeien in een omgeving waarbij het niet als vanzelfsprekend wordt geaccepteerd dat je mag zijn wie je bent. Verhalen van ouders die opstaan voor de onvoorwaardelijke liefde en acceptatie van hun kind en andere kinderen. We hopen dat dit boekje zijn weg mag vinden en de verhalen gelezen worden. Verhalen van moed, durf, teleurstelling, strijd en hoop. Van vechten tegen buitensluiten en hopen en gaan voor binnensluiten. Strijden tegen discriminatie en een onveilige omgeving. Ouders
Die maar één ding willen: een wereld waar je mag zijn wie je bent, geliefd, geaccepteerd en gelukkig. Daarom hebben ook wij ons verhaal verteld. Hello everybody. I have received the book without Labai įdomi knyga. Ačiū. Goeiedag, mijn naam is Frank Buijs van het CDA Pride-netwerk. Ik ben heel blij dat ik deze uitgave heb mogen ontvangen. Veel van de verhalen die ik gelezen heb laten mij zien dat er nog veel werk aan de winkel is in allerlei Europese landen om de coming-out van niet-hetero kinderen beter te begeleiden. Ik ben dankbaar dat deze ouders hun dierbare verhalen hebben gedeeld. En ze zullen heel veel inspiratie vormen voor anderen. En ik hoop dat het in de toekomst steeds beter gaat voor kwetsbare kinderen om uit de kast te komen. Dank jullie wel. Moje dete, moj ponos, moja ljubav. Dan il-ktib huwa miktub minn ġenituri bħalna, ġenituri ta' persuni LGBTI. U juri l-esperjenzi tagħhom, u x-xoqat tagħhom, għal-ulidhom u għal-futur sabiħ. Nawguralkom li kolkom ċans taqraw dan il-ktib u tagħmlu l-kuraġġ minnu. Grazzi. Para todos vosotros, con mucho cariño de los padres de la NP. Questo libro, Tell It Out, parla delle esperienze dei genitori con il coming out dei propri figli. È un libro che è stato fatto dai genitori di tutta Europa e tutti raccontano le loro esperienze vissute in famiglia. È un libro bellissimo, emozionante, è un libro che ci può fare avvicinare a delle realtà che prima non conoscevamo. È anche l'occasione per incontrare l'Associazione Europea dei Genitori di Persone LGBT, the European Network of Parents. Buona lettura! Po, e kam ndezur, po, Maria. Maria. Hello. Maria, okay. Welcome. Hello, dear. here I am. I'm so Well- sorry, technical problems. Sorry. It's okay. You're welcome. Thank you very much. So I am sorry, since I just joined, would you mind telling me what am I supposed to do? Read my testimony? Yes. Yeah? Yes, please. Okay. Thank you. So the title is My Daughter is Actually a Boy. And so I will start reading my testimony, which is then, my baby was born when I was 35 years old, a beautiful, calm, and deeply wanted child who grew up to become a wonderful toddler and a fully accomplished and highly intelligent teenager. I felt fulfilled as a mother and as a person. Puberty wasn't without its struggles, but the overall picture was as idyllic as ever until it wasn't anymore. The phone call from school was intriguing. My daughter was absent for a week, even though I saw her leave the house to catch the school bus in the morning as usual. I left the office immediately to find her at home in her bedroom, where throughout that week she had returned each morning as soon as she saw me leave the house. I could feel her uneasiness, but none of us managed to put the right words to that feeling. We still had long and deep conversations. She was still as affectionate as ever, but something has changed. We decided she should start seeing a child therapist, and so she did. In the meantime, she began refusing to wear dresses, wanted her hair cut short, and didn't start waxing or wearing makeup, unlike other girls her age. One evening, she finally revealed what was tormenting her for so long. She felt she was actually a boy. I knew instinctively
that the main thing to do was to reassure her that my love for whom she was remained intact and to look for information about what being transgender meant. Also, I needed time to fully internalize the scope of that confession. I tried to combine my primal reaction to help and protect her with some basic common sense. I was the adult and should make sure this was not a whim or a psychological psychiatric. Rritura dhe duhet të sigurohesh që kjo nuk ishte një tek apo një simptom psikologjike përpara se të sponsorizoja ndryshimet pakthyeshme. Diagnoza u konfirmua 2 vjet më vonë. Djalin nisi terapi për zëvendësimin e hormoneve. The surgical side of transition. I would lie if I said I don't miss my little girl sometimes. And I still worry enormously about transphobic attacks and how extra hard it might be for him to get a challenging job and a happy family life with someone who loves and respects him. But is still the same wonderful and very gifted person I gave birth to now it's 28 years ago. And every day I marvel at his courage, wit, and magnificent achievements. I believe in him and know deep down he will get all the happiness he deserves in life, hopefully while I am still around to witness it. Well, there it is. My intervention in the book. Thank you. Thank you very much for sharing the story. Thank you very much for being with us this morning. You're welcome. I thank you Good. for Thank listening you, to dear. us. Thank you, dear. Albert. Thank you, Maria Augusta, for sharing your story, which also Emma has cut pieces because it was very nice. Tani unë në fakt dua ti marr pak fjalën dhe vëmendjen Robertit dhe Rindës, duke qenë se përveç se institucioneve që u drejtoni jeni bashkë me ne në mbrojtje dhe në luftën e drejtave të njerëzit, po jeni dhe miq tanë. Jeni dhe prindër gjithashtu, edhe unë do doja të kisha dhe fjalën e juve të dyve në këtë aktivitet që jemi sot. Është ndryshe nga aktivitetet që bëjmë gjithmonë për politika apo për gjëra të tjera. Përshëndetje, faleminderit Arbër. Në fakt janë emocione shumë të rëndësishme, që janë në nivel njerëzor dhe krijojnë një opinion, së pari pranimi dhe së dyti revolte ndaj faktit që pse duhet jetë kaq e vështirë që njerëzit, prindrit, të jetojnë qetësisht të qenit prindër. Pra është kaq e vështirë për shkak të këtij presioni kaq të madh që na vjen nga shumica, nga shoqëria që na vë në nivele shumë të mëdha sprove për ato që ne duhet të ndjejmë. Unë në fakt kam një marrëdhënie shumë mirë me prindrit e Arbrit, sepse sa herë që i kam parë ata të dy në mbështetje të Arbrit, por nga ana tjetër të fikur nga frika, të tmerruar nga frika se Arbri mund të kishte një problem pikërisht për shkak të këtij aktivizmi, e kam bjerë veten shumë keq, sepse vërtet ata prindër nuk kanë asnjë arsye në botë që të jenë në këtë ndjenjën e gjithhershme të çfarë problemi mund të ketë djali im. Dhe besoj se ne si shoqëri duhet i lëmë njerëzit jetojnë të qetë për sa kohë që ata nuk janë duke bërë as edhe një gjë të paligjshme. Nuk dhunojnë kërkënd, kanë jetën e tyre, kanë mënyrën e tyre të qenit dhe kanë të drejtë në tyre të jetojmë të gjithë bashkë në këtë shoqëri. Shoqëria shqiptare duhet të emancipohet, ka një nevojë të thekshme të emancipohet. Në çfarë do lloj emancipimi e kemi vetëm për sy dhe faqe, sepse, dhe ky është problemi kryesor, sepse nëse ne gricim pak më tej për te asaj që është lëkura e përgjithshme, gjejmë gjithnjë homofob, klasist, njerëz të cilët nuk pranojnë
tjetrin vetëm se ai është i ndryshëm. Dhe kjo ndodh në çdo fushë të jetës. Po të rim ta mendojmë pak më gjatë, kjo ndodh kudo, qoftë në nivel politik, ashtu edhe në nivel social edhe në shumë çështje dhe në shumë aspekte të tjera të jetës. Unë më doja shumë në fakt që shpresa të ishte, sepse nërsia e saj është e jashtëzakonshme. Takimi im i parë me të ka qenë një nga galat që bëhen për efekt të stresës dhe për të mbledhur fonde për stresën, dhe atëherë vërtet do më thënë ishte të lutem, më tha në një moment, a do vazhdosh të ndihmosh Arbrin, pra me mbështetje njerëzore, se sigurisht avokati i popullit nuk ka support for Arbor. Well, humanly speaking, because the ombudsperson has got its own competences. And like a mom, se jam përpjekur, që thasha të ditë fjalën, dhe ja jap fjalën çdo ditë, që unë do jem një mbështetje njerëzore për Arbrin, jo vetëm për të, për atë që e përfaqëson, por edhe për atë premtim që i kam bërë nënës tij. Faleminderit. Faleminderit shumë Erinda. Unë në fakt takimet që kemi pas me Arbrin kam parë më shumë babain e Arbrit, unë mamin e Arbrit nuk e njoh. Në fakt, mendoja që mbështetësi më i madh ishte babai, sepse atë kam pasur asnjëherë për shumë takime të ndryshme dhe më ka ardhur gjithmonë mirë. Jo vetëm për prezencën, por edhe për mënyrën e komunikimit edhe të gjitha aspekteve që kemi diskutuar bashkarisht. Në fakt, zonja Andrea po thoshte që më duket e çuditshme se si prindëri, se si diskutohet pranimi i prindërve, i fëmijëve nga prind. Në fakt, fenomeni është i gjerë, neve e kemi pasnjohur. Më thonë, unë po sjellja ndërmend kur ju po flisni, po sjellja ndërmend që për shembull prindërit tanë i kanë përzënë fëmijët pse janë martuar me njerëz të feve të ndryshme, për shembull, sjell mendje këtu migjenin e tjerë, apo dhe sidomos vajzat kanë qenë më po kujtohet edhe filmin Kapedani, për shembull, që ishte përzënë vajza sepse ishte martuar pa lejen e prindërit e tjerë. Pra ka qenë një fenomen. Dhe unë mendoj që gjëja që i lidh gjitha është fakti që në të vërtetë familjet janë peng i moralit shoqëror, moralit imponuar shoqëror apo i mentalitetit shoqëror, sepse asnjë familje në vetvete, asnjë qenie nuk do të refuzonte fëmijën e tij për asnjë lloj arsye. Por është një presion aq absurd, aq i madh që i imponohet familjeve në mënyrë të vazhdueshme, që pastaj kamuflohet edhe në terma të tjerë si tradita apo si vlera e tjerë pastaj, të cilat marrin një përkrahje më të gjerë shoqërore, të cilat i vendosin familjet në një presion aq të madh, sa në të vërtetë pastaj ato denatyrojnë ndjenjat dhe le të themi konsiderojnë pikërisht këtë pranueshmërinë apo jo të fëmijëve të tyre. Kështu që unë mendoj që ky libër në vetvete, por dhe gjitha aktivitetet, jo në sens juridik që bëhen, por më shumë në sens kulturor apo shoqëror, apo dhe informues, apo dhe të kuptuarit, të qenit fundja, edhe kjo mënyrë sot të qenit në tavolina, të diskutuarit, e të dëgjuarit eksperiencat ndryshme, për mendimin tim ndihmon shumë pikërisht në të ndryshuarit konceptin e shoqërisë që në vetvete jeta që ne bëjmë, ose ajo që ne mendojmë se jemi të lirë, në fakt jemi shumë të kufizuar në shumë gjëra, si liri individuale. Dhe jemi të kufizuar dhe të presuar pikërisht nga këto, le të themi, mentalitete apo subkultura shoqërore të cilat në të vërtetë vetëm shtyjnë dhe vetëm ndrydhin individin dhe nuk e lejojnë pastaj atë të shprehet, qoftë për shkak të orientimit seksual, po qoftë edhe për aspekte tjera. Unë për shembull si jam ndërmend këtu edhe ngacmimin seksual në punë, është e njëjta gjë. Njerëzit nuk ekspozojnë një ndrydhje të tyre individuale vetëm për shkak të frikës që kanë nga shoqëria, nga familja e tyre, nga ambientet ku ato do duhet jetojnë. Pra janë shumë presione të ndryshme për shumë fenomene të ndryshme që ndikojnë individun në shoqërinë tonë dhe që i bëjnë që ose ti ndrydhin ndjenjat e tyre dhe të ndrydhin veten e tyre, ose ti shpërthejnë ndoshta pastaj ato ndjenja, sepse ndrydhur gjithmonë dhe mund të shpërthejnë në mënyrën, le të themi, në mënyra të ndryshme. Kështu që unë mendoj që gjithmonë këto kontributet, edhe involvimi i artit, unë kam vënë re që shumë shpesh tashmë tentohet të komunikohet
dhunimit të drejtave apo cënimin tyre nëpërmjet mënyrave të ndryshme të artit. Ne kemi pasur edhe ekspozita, ne kemi pasur edhe pjesë teatrale apo dhe aspekte apo dhe mënyra të ndryshme të artit si viziv, si le të themi teatrale e tjerë të transmetuara në mënyrë ndryshe, sepse pikërisht kjo është sfida e vërtetë. Sfida nuk është ligjore në këtë gjë. Sfida është kulturore. Kështu që do duhet gjithmonë ky mënyra e vazhdueshme për të informuar shoqërinë dhe për të kuptuar. Dhe unë faktikisht më erdhi mirë edhe që dëgjova rastin e Irlandës. Për shembull, Irlanda ka pasur një impakt shumë të madh mbi mua, sepse Irlanda për shembull është i vetmi vend në botë që ka miratuar martesat gay me referendum. Dhe ka qenë shumë e habitshme edhe për mua, duke ditur Irlandën me traditën e saj të fortë katolike, me aspektin familjar shumë të tjerë. Dhe gjëja që më bëri shumë përshtypje ishte që pikërisht sfida, ajo që kishte sjellë ndryshimin në shoqëri, ishte pikërisht përfshirja e familjeve. Përfshirja e familjeve irlandeze që kishin fëmijë gay, lesbike, transgjinor, të cilët tregonin eksperjencat e tyre, të cilët morën guximin të flisnin, të komunikonin me shoqërinë, të tregonin gjithë aspektin e tyre njerëzor, dhe kjo bëri të mundur ndryshimin e një shoqërie fortësisht katolike, një shoqëri e cila vetë në referendum miraton një ndryshim të ligjor. Kështu që është shumë i rëndësishëm ky impakt që jepet nëpërmjet aktiviteteve të tilla. Kështu që faleminderit për sot. Impaktin për si këtë aktivitete të tilla nuk janë vetëm për të folur, po diku një mendje ndron dhe për ne shumë e rëndësishme do të ishte më e lehtë në fakt, dhe është më e lehtë të ndikosh tek një i ri, se sa të ndryshosh mendjen e dikujt që e ka shumë vështirë ta ndrojë edhe sepse beson te vetja. Kemi një zysh atje, zysh. Do vazhdoj të trazysh unë ty. Edhe qeveria, o që adorë, do të themi kesh. Ema, shumë faleminderit, Arbri, shumë faleminderit. Dhe shumë kënaqësi që mblidhemi, megjithëse janë ditë të vështira, në kuptimin e shëndetit, në kuptimin e situatave që kemi kaluar. Janë ditë shumë të rëndësishme për të reflektuar dhe mua kjo më duket për të arsye mora edhe studentët sot, ju thash do vini me mua, dhe këtë orën që e kishim orë praktikash për të ndryshuar sjelljen e mësuesve në kuadër të klasave që kanë biodiversitetet, ta shikonin konkretisht duke dëgjuar gjëra konkrete për të teorisë që neve themi në përditshme. Mua kjo më duk si një ditë terapie në grup, po jo vetëm me grupin shqipfolës, po dhe me grupet e prindërve të cilët marrin guximin, dalin mbi barierat e tyre, kanë vrarë frikrat e tyre dhe bëhen pjesë e eksperiencave që nuk janë të thjeshta, duket sikur janë të thjeshta kur u rrëfejnë, por që në thelbin e tyre kanë kaluar shumë shkallë vështirësie. Të jesh prind dhe të menaxhosh situatat në jetë nuk vën dot shkollë, pra prindërimi nuk është me diplomë. Prindërimi është se të vjen në momente të caktuara ora biologjike dhe detyra paritare e njerëzimit është të sjellë dhe të ruaj racën njerëzore. Po ja që jo gjithmonë mund të ndodhin që gjëra të përgjithshme të mos kenë edhe qasje të ndryshme të cilat shpesh edhe shkencat e ndryshme që nga mjekësia, ke shkencat e sociologjisë apo ke shkencat e psikologjisë kanë kuptuar që brenda frikave të njeriu e ka shumë vështirë ta pranojë tjetrin ndryshe. Dhe fillesa e parë fillon me prindrit, të cilët kur në qasjen e tyre e shohin fëmijën e tyre, kanë ndërtuar vetë ardhmen e tyre në perspektivë. Po të thotë, ato gjëra që si kanë bërë vetë duan të bëjnë këtë fëmijët. Dhe për këtë arsye psikologët thonë që prindrit janë në thonjza dhunuesit e parë ose diktatorët e parë, të cilët duan të projektohen në ato gjëra që nuk kanë bërë. Dhe çfarë ndodh kur përballesh me këtë realitet? Nuk kam patur fatin që sistemin e arsimit kanë ndjek nga A-ja ke Z-ja dhe në kohën kur për herë të parë janë përballur me këtë situata, kanë qenë atëherë kur shumë gjëra nuk thuheshin, ishin shumë të vështira dhe kur jo të gjitha rastet në Shqipëri dolën raste
pozitiviste, pra në kuptimin që jo të gjithë ishin të hapur për të pranuar këtë ndryshim. E para e kishin kolegët mësues apo profesorët, të cilët në thelbin e tyre e pranojnë, por nuk e kanë gëlltitur. Është si puna e stomakut, që për ta gëlltitur duhet të bësh disa ushtrime, duhet të thyesh barierat e tua dhe për këtë arsye me një profesor të nderuar kemi shkruar një libër së bashku, Të kesh frikë është mirë apo keq. Dhe janë pikërisht një kapitull dedikohet edhe kategorisë së njerëzve që janë ndryshe në qasjen e tyre, që për ta pranuar ndryshimin duan një aleancë avokatie, ndoshta edhe ke më të rriturit, dhe pastaj për të qenë të hapur duhet të pranojnë edhe bashkëbisedimin me prindrit, ndërsa vetë kanë shumë të vështirë se ende nuk dinë në preferencat e tyre deri ku të shkojnë. Kanë tendencën, por nuk e dinë është preferenca përfundimtare apo është një preferencë tjetër. Pra, është një rrugëtim shumë i gjatë që për fatin e mirë ka hapur një rrugë, po mendoj që kemi shumë për të bërë për autostradë, që do të thotë duhet të bëjmë për të ndryshuar mentalitetin e shoqërisë. Ne jemi ende tema e di shumë mirë, po dhe miq që kemi këtu e din shumë mirë që sot përballemi me situata ekstreme që lidhen me identitetin, me personalitetin, dhe ajo që lexova ke rrëfimi një prindi në momentin që e shpretova në mënyrë horizontale, thotë gjëja më e rëndësishme është arsimi dhe edukimi. Më kujtohet kur erdhëm atëherë për ta futur programin në Ministrinë e Arsimit dhe për këtë jam krenare, në fakt. Nuk ishte thjesht, sepse rryma vinte që nga institucioni politik bërës dhe kemi vënë. At the helm of the Ministry of Education, I am very proud of that. I can guarantee you. Por ka nevojë shumë për të ndihmuar, për të parë dhe për ta parë këtë qasje, sepse ata ndihmojnë pasaj edhe në mënyrën se si të mos zbulohet kategoria e këtyre fëmijëve dhe të rinjve dhe se si ata mund të shkojnë drejt asaj që quhet pozitive, po pa shkelu ke drejta ime dhe ke drejta jote. Dhe me lënë njerëzit tjenë ata që janë. Unë në fakt, duke dëgjuar, po mendoja që ky brez gjithsesi është me fat. Ne jemi rrit breza pa trup, ne kemi pas të mohuar trupin. Kurse sot i riu mundet të eksploroj, të di, të pranoj, pavarësisht gjithë vështirësive. Janë të dyja bashkë, din, po. Në fakt, unë kujtoj veten adoleshente, nëse kemi pas as pak raportin me trupin. Sot natyrisht dhe informacioni është më i madh, joshja është më e madhe, të ushqyerit është ndryshe, të jetuarit është ndryshe në të vende dhe natyrisht që edhe qasjen me veten do ta kesh ndryshe. Por është me fat kur rritesh në një brez që ke hapësirën për me njoftë veten. Mua më duket në fillim është dukur ajo e madhe, se duhet të jetë me pranu, me kuptu kush është një rrugë e gjatë. E pastaj seksualisht duhet të jetë në këtë shoqëri ta pranosh, ne njohim me që folëm për artin, ka dhe një realizim shumë bukur filmik, çifte që janë martuar, pra meshkuj homoseksual, është një film i martesa, që kanë vendosur të krijojnë familje thjesht për mos se nuk e durojnë dot mentalitetin, kanë dunu veten dhe jam interesuar në Kosovë, më thanë është realitet. Nuk si ata që njohim ne, që përflitet, por nuk flitet. Ky problemi më i madh ky është, më kujtohet në 2002 filluam një projekt me UNICEF-in atëherë dhe morëm që trajnonim gjithë mësuesit për edukatën seksuale. Indam në disa, unë bëja... I ditë vërtetat nga nxënësit, janë qesharak. Unë bëja trajnimin, do me thëni para përgatisja ata për para se mësuesve të thuaj se si duhet i edukonin fëmijët për të përdorur prezervativin e tjerë. Dhe kemi pas një shok në fakultetun me Delën, që ishte nga Veriu, dhe më rastisi që takoheshim aty atë ditë, dhe më thot Frani, më thot Frani, Onora, thot që të nga përni këshu, i thash unë është një program që duhet edukojmë fëmijët e tjerë, për atë dhe për atë dhe, tha jem vete, as jem vete. Unë tha, tash ta si jam të i thëmë pa kalamajve ta, se si me përdor, tha, prezervativin, si me parë, tha, këtë mekanizmin dhe se si të realizohet. I thash Fran,
Sa fëmijë kam 4 goca, po prandaj thash në kërkim të djalit, ti s'ka arritur dot të vesh që ta realizosh këtë gjë. Po si do ndodhi ndryshe? Dhe kuptova një gjë sa e vështirë ishte mënyra, pra ajo që dua ta mbyll është kjo. Duhet të dish të shkosh dhe të flasësh me gjuhën që ai dhe ajo të kuptoj. Di t'ju them vetëm një gjë. Kur fillova lëndën këtë semestër të psikologjisë së edukimit, me të studentët që tani ishin këtu dhe janë shumë të hapur, kur kam trajtuar këtë temë, ju nuk e merrni në mend se sa debat ka patur, sepse vin nga gjitha rrethet, dhe sa të vështirë kam patur artikulimin dhe pastaj pranimin dhe pastaj kishte vazhduar debatet e mesdyshme me biologjisë, kishte vazhduar dhe me atë të zhvillimit të psikologjisë rurale për të kuptuar se sa e rrënjosur dhe se sa e vështirë është pranimi ndryshe. Gjithsesi, asgjë s'është pa mundur kur je me shokë dhe miq të mirë. Faleminderit. Ashtu është. Faleminderit shumë. Unë do t'i po e mbyllim. Më falni, a do të dëshiron dikush të flasë? Merita nga Streja LGBT ka Ju përshëndes, nuk është hera e parë që jam në takimet e Arbrit, e kam përgëzuar gjithmonë për iniciativat. Për panelin unë jam punojëse sociale nga qendra Streha, ishte pikërisht qendra që avokatja tha se është qendra që ngrethon dhe për të funksionuar në një nga galat e saj, ishte historia që përmendi. Unë po bëj 5 vite në atë Stre. Në fakt, për mua ka qenë një rritje profesionale dhe një shkollë më vete të cilën nuk do ta merrja në asnjë drejtim tjetër. Si gjithë njerëzit nuk kanë pasur ndonjë njohje kaq të madhe për komunitetin, por studiuar punë sociale ishin prekur aq sa prek kurrikula jon. Kur kam filluar punë aty, për fat kam qenë në një situatë të vështirë të jetës time dhe e kam parë atë si një sfidë për të rikuperuar mungesat e mia dhe për ta vënë këto në funksion të rinjve. Streha, qendra Streha është në fakt për mbështetjen e të rinjve të komunitetit LGBT për ata që nuk e dinë, të cilët kanë dhunë, diskriminim dhe probleme në familje, mund të jenë probleme ekonomike, të paragjykimit apo të mospranimit. Ajo që kam kuptuar atje ditën e parë ka qenë që në fakt ne jemi prezent në turne, kur njëri nga djemt u zgjuan në mëngjes, është një kujtim që nuk e heq dot nga memoria, u zgjua dhe ishte ashtu i përgjumur dhe erdhi poshtë në zyrë siç ai fëmia shkoi tek nëna në mëngjes për t'i thënë që u zgjova dhe kam nevojë për kution se çfarë për të filluar ditën. Dhe ka qenë një reflektim shumë i madh me veten time, sepse aty orientimi seksual nuk kishte vlerë fare. Domethënë, ta nis nga kjo për të kuptuar ose për të përcjell për të tjerat që në fjalën orientim seksual ndryshe. Çfarë duhet ketë të rëndësishme? Ashtu si shumë gjëra të tjera i bën ndryshe. Dhe nuk ndihemi fare keq, po diun, ham në mënyrë të ndryshme nga njëri tjetri, jetojmë në mënyrë të ndryshme, edhe gjëra të tjera. Por problemi është me mentalitetin tonë. Unë kam parë në disa dimensione këtë lloj vështirësie. Në fakt, të rinjt aty integrohen dhe gjëja më e rëndësishme që mendoj se duhet të kapërcej i ri komunitetit LGBT është të pranuarit e vetes. Fillon që këtu vështirësia ku ata janë në dilema për shkak të gjithë presioneve të tjera të shoqërisë, të miqve, të familjes dhe është dilema për të pranuar veten, jam apo s'jam dhe gjithë vështirësitë e tjera, mungesa e informacionit që më pas shkon tek familja. Unë them se familja është pika kyçe e suksesit ose e funksionimit të individëve. Nëse individët pranohen nga familja, kanë mundësinë të shkollohen, kanë mundësinë të kenë një stres, kanë mundësi të kenë përkrahjen e prindërve. Unë jam ndier shumë mirë dhe pse Arbrin e bëm disa herë pjesë sot të diskutimeve, por me thënë të drejtën jam ndier shumë e lumtur kur Arbrin e kam parë gjithmonë për krah prindërve ose prindrit për krah Arbrit, për të qenë më saktë. Ata e kanë mbështetur në çdo takim dhe unë i kam përshëndetur, por jam vjen shumë lumtur për ta edhe për Arbrin që i ka pasur në krah. Nuk ka nevojë për asgjë tjetër. Sigurisht presioni i familjes është shumë i vështirë, kjo varet nga niveli arsimor se sa ata kanë mundësi të përballen me të tjerat me argumentat që është fëmia ime ashtu siç i braktisin fëmijët dhe për gjëra të tjera. Po diun, se nuk u bë profesioni që donte apo se nuk e di gjëra të tjera. Her pas here më kanë parë disa gjëra shumë të rëndësishme tek puna me ta.
Në fakt ne jemi në një sfidë të vazhdueshme dhe në një aktivitet të përditshëm për të rinjt për të reintegruar. Shumë e vështirë që një iri i cili është të përjashtuar nga shoqëria, nga familja, pa punë, pa një profesion, pa një shkollë dhe mënyrë për të mbijetuar, të mund ta rifillojë. Por Strea ka parë plot raste suksesi dhe unë jam shumë e lumtur që ajo ekziston. Ndoshta duhet ta shtojmë më tej dhe ta ndajmë që ekziston një e tillë dhe mund të marrin shërbim aty kush ka nevojë nga komuniteti. Shpesh jam përballur me njerëzit në atë diskutimin që ishim duke diskutuar për çështjet e të pranuarit. Po si do vazhdoj familja? Sepse jemi mësuar të themi që familja është burr grua, ata që në rastin më të mirë janë dashuruar vet, po në rastet e tjera kur janë martuar me shkuesi dhe nuk funksionon asgjë, secili bën ato detyrat e veta dhe s'kan asnjë lloj lidhje emocionale me njëri tjetrin. Në fakt unë mendoj se familje janë ata njerëz që gjenden pranë për ditë dhe ne themi, një pjesë e shoqërisë tonë thotë që miku apo shoqja ime është familja ime në kuptimin e konceptit. Nuk i ka penguar asgjë dy të rejat e para të komunitetit, të cilët të kenë gëzuar me 2 vajza. Ne ishim në ditëlindjen e tyre para disa ditëve dhe në fakt ndjehem shumë e lumtur për ata fëmijë që kanë një familje kaq të lumtur, kanë një familje kaq të përkushtuar, në ndryshim nga ata fëmijë që ne i ndjekim çdo ditë në media, që mund të jenë duke lëpur në rrugë, apo fëmijë që abuzohen, qoftë edhe nga prindrit, apo fëmijë që nuk marrin minimumi edukime dhe nevojat bazike. Pra, dua t'i hedh se vlerën e atyre zonjave nuk e bën orientimin e tyre seksual, ka edhe fëmijë të familjeve burrë, grua. Women, actually, this is not based on the sexual orientation, if you are a good parent or not. Well, you know, I need to go there. Well, people do not have a value based on the sexual orientation. There is no question that these women are wonderful, just like somebody else who is here and part of a heterosexual couple, because this kind of comparison, this kind of doing it has actually caused harm. It is a perception. When we start to compare ourselves, the rest of the society reacts, and that has to be seen. No, that's what I was saying. So this is what I wanted to say. I was just saying that their orientation did not hinder them to, continue with their own life. And the idea is that we have to have an open mind about the things. Well, we have a society that says that the divorced people are less moral than the remainder, and so on and so forth. So thank you very much. Thank you for your contribution, and it's really appreciated. Well, I don't want to take too much of your time. However, I just want to congratulate you for this activity. And so once again, I wish to congratulate Arbor for organizing this type of events. The way on how it is organized, I mean, this event is organized, not simply featuring high culture, but culture of communication in particular. So the tone is very friendly for everyone, no matter on whether they are part of the community or not, or no matter on whether they are distinguished activists of human rights or not. I really have to congratulate you for the level of event that you're organizing. So I've been dealing with human rights for over 20 years now. However, the coverage of the rights of this community or treatment of the rights of this community have made me see them with a different eye. So at the beginning, it was difficult for me as well, the way and how they were treated and how their rights would be sought after. And I wish to reiterate something that was said by Nora.
So there have been problems with students because of diversity, and I can say that even in higher level institutions that deal with drafting of programs and policies that are paid by the taxpayers' money in order to draft these types of policies, I mean, that prejudice is there as well. So it's not only about the knowledge, the level of knowledge of the rest of this community, but I have to say that that's true for other elements as well, because that's the elephant in the room. And I mean, Albania is not Tirana, but even in Tirana, there are people with certain approaches. But however, what I want to know that Arbery has been very wise to catch very important elements, such as, for instance, one of the projects that Arbery has introduced is a project including art, such as, for instance, inclusion of pictures or short films that have a direct impact on the community. Or, for instance, the work that he does with the politicians in itself is rather interesting because at the end of the day, they are the ones that approve the laws. So they are our representatives. So in the sense that no matter how much activists we are, how much we're involved into activism, no matter how much the Council of Europe or the UN supports, at the end of the day, so the lawmakers will have to approve non-discriminating legislation. And this is why I once again wish to thank Arbery for his commitment and for his vision. This is very important for all the stakeholders that are in support of this cause. About the support by the family members, I have to say that without a doubt, so these parents that have come out and have told their story, and I know many of these parents like Arbor and other persons are parents, I have to say that this is an extraordinary project for all of these persons. And as a matter of fact, we discuss it often amongst colleagues, and I say that the support that the family gives to these persons is extraordinary. I followed the interview of a Greek actor in TV. So that was a theater actor that was well known and renowned in Greece. And in a moment in time, he said that I'm gay. And then the moderator said, "How is it possible?" And he said, "You know what? The biggest problem with me was when I shared this with my mother. And when my mother told me that you are my son, no matter what orientation you have, and I love you equally, for me, it was not a problem at all how the society would react. And this is why the support of the family is of utmost importance. So the parade of 2019, the parade of May 2019, which we all saw, and we saw that there were couples, heterosexual couples with their children, young ones and older ones. And this is for me to say that the opinion in Tirana has changed. I mean, I think it has ameliorated. And this is the right step in the right direction, I think. So, of course, more has to be done, but I'm sure that the circle of those that are supportive of the LGBTI would be widened. As a matter of fact, issues of intimacy just belong to the individual, but sometimes you will have to depend. Se duhet fillojnë të kuptojnë që duhet të pranojnë vetveten, të jenë unik. Se të a kishe gjë tjetër Arbër? Se unë si artiste e ndjekur shpupurisë të ambienti. Unë dua të falenderoj njëherë, faleminderit dhe Evës, faleminderit dhe gjithë juve që ishim gjithë sonte bashkë. Ne nuk do ta mbyllim këtu këtë aktivitet me tregime historish nga prindrit, sepse siç e tha dhe Nora, ne dhe nga pedagogët të tjerë jemi ftuar për të treguar historitë dhe për të ndarë historitë dhe në për fakulteta, por dhe me persona që të jenë të interesuar. Libra do të thoja i kemi, mund të merrni sa doni dhe për persona që ndoshta janë këtu, dhe shpresoj që jemi në aktivitete të tjera. Faleminderit dhe ty Ema. Faleminderit ty. Që jemi ne, faleminderit. Faleminderit. Shumë faleminderit gjithëve. Faleminderit dhe përkthyesve për punën e tyre dhe Julit dhe Marizës. Faleminderit.